Jepet për adoptim macja me peshë 15 kg. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Një strej kafshësh në Virginia po kërkon një shtëpi të re për një macë jashtëzakonisht trup madh që peshon 18 kg. Richmond Animal Care and Control tha që macja patëqes është në një dietë të veçantë dhe plan ushtrimesh për ta ndihmuar atë të humb peshë. A u zgjuat sot dhe thatë, le të adoptojmë macën më të madhe që dikush ka parë ndonjëherë? Nëse po, ne kemi macën për ju, tha racë në një postim në Facebook. Veterinerët thonë se macja shtëpiake mesatarisht peshon rreth 10 kg, megjithse kjo peshë mund të ndryshojë sipas racës. Kujtojmë që një macë australiane e quajtur Himmi mbajti rekordin botëror Guinness për macën më të rëndë kur peshonte 46 kg, derisa sa ngordhi në moshën 10 vjeç e 4 muaj në vitin 1986.